Kryeministri Rama zhvilloi një takim të panjoftuar me shefat e shërbimeve të qendrës spitalore Nën Tereza në Tiranë, takim ku merrte pjesë edhe ministri i shëndetësisë. Takimi nuk u njoftua, madje në të nuk u lejua të hyjë asnjë përfaqësues i medias. Operatori unë arriti të filmoi vetëm hyrjen e ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj, ndërsa nuk u lejua të filmonte mbritjen e kryeministrit Rama. Burime nga takimi bën të ditur për News 24 se në të është diskutuar lidhur me çështjen e testimit të mjekëve dhe infermierëve, po të njëjtat burime. Thonë se me gjithë kundërshtimet që ka hasur kjo ide në radhët e mjekëve, Rama është prehur i vendosur që testimi do të kryhet. Ai ju ka kërkuar shefave të shërbimit të informojnë mjekët për qëllimin e testimit dhe të bindin ata, se testimi nuk është për t'i larguar nga puna, por për të matur performancën e tyre. Sipas Ramës, kreditet e mjekëve nuk janë të mjaftueshme për të matur profesionalizmin e tyre, ndaj testimi është i domosdoshëm. Sipas asaj që është diskutuar, Qendra Kombëtare e Edukimit të Vazhdueshëm do të verifikojë certifikimin e profesionistëve në mjekësi dhe në muajin mars do të nxjerrë kreditet për çdo njërin prej tyre, por pavarësisht krediteve, testimi do të kryhet. Vendimi për testimin e mjekëve dhe infermierëve ka hasur në kundërshtimin e urdhrit të mjekut dhe shumë mjekëve infermierëve në mbarvendin.